Abdul Fashiri. Si quhesh? Abdul. Lagapi? Fashiri. Sa vjeç je? 26 vjeç. Nga je? Nga Danglia, fshati Frashër. Di shkrim dhe lexim? Di shkrim dhe lexim.
Në shtetësia? Në shtetës i perandoris Osmane. Zanati? Ministri i punëve të jashtë me i kjeverisë përkoshme të shtetit shqiptar. Para se da filloj këtë gjykim të ndritshëm, me emër të padishaut Nurit Perëndis, do të parafrazoj një ajet nga Kurani Kerim i cili thot se Dielli nuk ka nevojë kur ta zëj hënën, as nata ta kaloj ditën, çdo gjë në gjithësi në ton. Edhe këtë gjyqun kështu e kuptoj. Të kërkosh që nata të kalojë ditën do të thotë që të mohosh ligjet e Perëndis. Të ngrejsh dorë kundër padishaut, Nurit të Perëndis, do të thotë që ti je i padijshëm e të mohosh ligjet e gjithësisë që paraqesin vullnetin e Perëndis. Dihet fare mirë i pandehur se nata është natë, dita është ditë, dielli diell e hëna hënë. Do të mundohem përvojtërisht të vazhdoj mendimin e ndritur të Shamil Beut. Juve ju quajnë Abdyl Bej Frashëri. Në kuadrë të perandorisë keni qenë nderuar në Stambol dhe ndër të gjithë shtresat keni miq të shumt. Si mund të arsyetoni faktin se që nga viti 1878 ju jeni kundër nesh? Do me thënë kundër vetes tuaj, se ne kemi menduar se ju jeni në shërbim të lartë madhërisë të ti, padishaut. Përgjigjuni. Është e vërtet se në Stambolun kam miq të shumt. Njëri nga ata është edhe në këtë trup gjykus. Por është edhe një vërtet tjetër më e madhe. Unë asë njëherë nuk kam harruar se jam shqiptar. I tillë jam edhe këtu për para jush. Nëse mendoni se qëndrimin nga gështirat e podrumeve të erta të kalas ka ndryshuar sa do pak mendimin tim, gabojeni shumë, zëtërinj. Atëhere, a mund të na thoni çfarë është ju të organizoni qëndresën kundër portës e lartë? Po. Po e u them që në fillim. Këtë punë të madhe e bëri populli, dhe unë nuk mund të përgjigjem vetëm në emrin tim. Jam shumë i vogël në krahasim me popullin, të cilin juve s'keni mundësi ta thritni këtu në gjyqe dhe ta dënoni ashtu si do më dënoni mua. Unë nuk kam bërë asgjë tjetër, vetëm se si biri i popullit kam ndjekur mendimin e tij. Populli. A çfarë ka populli pandehur? Ju lutem shumë mos na ngatroni me popullin. Populli është një emër me një kuptim më të gjerë. Ju lutem shumë përgjigjuni drejt. Unë këtë po e them për të mirën tuaj. Ju lutem përgjigjeni pyetjes dhe thoni të vërtetën. Të vërtetën thash. Nuk kam bërë asgjë tjetër veç se kam ndjekur mendimin e popullit tim. Dhe mendimi i popullit tim është shumë i drejtë dhe shumë i qartë. Këtë e keni ditur dhe ju, po s'keni dashur t'i vini veshin. E dini shumë mirë se në tokat e perandorisë jetojnë 2 milion shqiptar. Për këtë ka shkruar dhe gazeta e perandorisë Basiret. Do të thotë se këtë ka ditur çdo njeri që di shkrim dhe lexim. Mirë po ju, zotërin, pa menduar se si do të reagojnë banorët e këtyre trevave dhe atë pëlqimin që vise të tëra të vënit tonë të jipin Bulgarisë. Për këtë nuk do të bisedojmë këtu. Po kjo e njallë indignatën të këbashkëdhetarët e mi. Indignat një më vonë u kthye në revolt dhe pastaj me shumë të drejtë mori për masat e kryengritjes armatosur. Duhet ta kishit menduar mirë kur na lat në Balt, kur na nënshkruat paqen në Shën Stefanit. Paqja e Shën Stefanit nuk i takon këtij procesi gjyqësor. I pandehur i Frashëri, ju tërheq edhe një herë vërtetën se po i bishtroni përgjigjen. Përkundrazi. Historia dëshmon më së miri për kontributin që populli shqiptar ka dhënë për lulëzimin e perandorisë osmane. Të kujtojmë vetëm Kyprilitët, sa e sa vezir të mëdhenj, poet, filozof, arkitekt, njerëz që me forcën e dijes së tyre ndriçuan si pishtar në të kaluarën osmane. Pra neve me shumë të drejtë menduam se për interesat tona juve do të kujdeseshit. Do të kujdeseshit ashtu siç duhet, si për shtetasit tuaj. Mirë po me kongresin e Berlinit dhe me paqen në Shën Stefanit, neve e kuptuam shumë mirë se me një pun të tillë u dashka që të merremi vetë. Se lirin kurkush nuk ta fal, se lirin duhet ta fitojmë vetë me gjak. Do me thënë që nga paqja e Shën Stefanit jeni në kundërshtim të hapur me portën e lartë? Po, po, po. Ak përgjigje. Shkruaj. E miratoni mendimin që dha Qamil Beu? Plotësisht. Vetëm duhet të shkruaj. Nuk ka nevojë të flisni përsëri më vonë, uluni. Suleiman Vokshi.
Si quash? Suleiman. Lagapi? Vokshi. Sa vjeç je? 60 vjeçar. Nga je? Nga Gjakova, lagja Gjymerit. Di shkrim e lexim? Di, po. Në shtetësia? Në shteta si perandoris osmane. Zanati? Zanat ke? Luftari Liris. Shkruaj ministri i mbrojtjes dhe kryekomandanti i ushtrisë lidhjes shqiptare Prizrenit. Kur flitet për ju, gjithnjë nën kuptohet një njeri që është munduar të turbulloj qetësinë e perandoris. Ju nuk njini, as miqësi, as kumbari me pjestarët e perandoris, dhe si i tillë ke qenë ndjekur gjithkund dhe gjithherë, duke filluar që nga koha e Tanzimatit dhe deri në vitet e 40-ta. As internimet, as burgimet e shpeshta nuk ta kanë mbushur mendjen. Dhe tani, në këtë moshë shkuar, ju përsëri ndodheni përpara gjyqit perandorak për të njëjtat faje, si rebeli pandrejshëm që kudo që ndalet i vë flakën që ciston si me propagandë, ashtu dhe me luftimet një pasnjëshme. Ashtu është? Ashtu është. Por në procesin e hetimeve, në pyetjen që ka bërë gjykatësi e Tuz, pse nuk keni dorëzuar pas shumë kërkesave autoriteteve perandorake, keni thënë se nuk e kam ndier vetëm fajtor? Është e vërtetë se unë nuk kam pas çak dorëzohem te ju. Jo, jo. Unë i përgjigjem vetëm popullit tim. E para ti nuk jam fajtor. Shqyr zotit që në këtë botë nuk ka shumë si ti, se vallaj, bilaj, për zemërgursin të ndë dim të gjithne. Ti nuk je dorëzuar as atëherë kur të shmarë djali peng, e i është kërcënuar vdekja. Tani do të them haptas para këtyre burrave, me dëshirë që ta dëgjoj bota mbarë. Një njeri që nuk ka zemër dhe nuk kujdeset për fëmijën dhe familjen e vetë, a i kurse si nuk mund kujdeset për një shtetë të tërë, ashtu si të ka shkuar mëndja ty, se edhe shtetë i është një familje madhe. E vërtet është, nuk më ka arë mend për djalin, se më hoj këte. Si kjo përgjigje, duhet të shikojmë të gjitha përgjigje tuet më vëndshme. Jeni njeri i pa ndjenja, Suleiman. Po më vjen mirë që mendoni kështu. Kur nuk kam menu se është mirë të tëvdoj e kundështari, e do të thotë se ja kam arritur qëllimit për deri sa ju, pa fillu hala mirë gjyqi, po ma dyshoni haptas dekjen. E pra njohë e matë mirë për mu nuk ka. Pam lejoni. Para së gjitha, shë falenderoj Qamil Beun, që më dha mundësien të bëj pyetje një trimi si që është Suleiman Vokshi. Ullën e, më vjen keq i pandeva. Sinqerisht më vjen keq që një trim i tillë, si që jeni ju, nuk ka luftuar në anën tonë, por kundër nesh. Nesin. Kapitenët e gjandarmarisë në Peje, në Gjakovë, në Prizren, edhe në fshatrat për rreth, thonë se me ju kanë pasur shumë kokëqarje gjatë kohës së reformave të Tanzimatit. Unë, duke dashur të di mirë filli rrugën tuaj, më intereson aktiviteti dhe aksionet tuaj të asaj kohë. E çka thon? Përshkruani sulmet kundër nesh që i keni udhëhequr ju. Çka të përshkruaj? Një komit i kësaj ane nuk ka veshje të vinim në Hallexhiut, si ti tini vardisur në qafë ju. Kush ju ka ndihmuar? Populli. Uluni, Tursunbej, uluni. Ti je njëri i nderuar, Suleiman. Ke pasur mundësi të jetosh me nder, pa i rrahur shpellat dhe monopatet e shkreta. Përse të dashur të marrësh armët kundër nesh? Me sa di unë, ti nuk je as ndërfikët. Unë nuk ditë flasë kaq bukur sa ju, se luftat e shpeshta nuk më kanë lanë kohë të athelloj menimin në libe, të që njësë fjalëte. Unë flasë kështu ashpër e troqë. E mendoj se ju, bej e rënde, më i ri se unë, nuk do mazini për të madhe, kur t'ju thëmë se për një katunar shqiptar, nuk mund të ketë punë matë mirë se t'luftoja për liri. Në jetimet e veprimeve tuaja kundër ligjit, për pos krimeve që keni bërë kundër regjimit perandorak, juve tani duhet përgjigjeni edhe për vrasin e Aris Mevlanit, Dervis Sutës dhe Avni Bytyqit. Për të gjithë ekzistojnë prova konkrete. Deklaratat e dëshmitare flasin se fajtori kryesor jeni ju. Bile Avni Bytyqin e keni vrarë me dorën tuaj, i pranoni këto krime? Unë pranoj vetëm se ata kanë ratë qoftë nga dora ime, apo e bashkëluftarëve të mi, për këto punë nuk i quaj krime, e për këte nuk e njej vetën as pak fajtor. Kjo të regonë se çfarë njeri ju jeni. Po i varoni vërë se ata njerëz kanë qenë shërbimin tuaj, e fajtor kryesor për vdekjen e tyre jeni ju. Ata kanë qenë njerëz të pafajshëm, keni dashur t'i plaçkitni,
edhe në basi keni vrarur, keni marrë dhe kuajt. Omer, pa kuajt o kemi marrë, pa si kishin vetet, ja, kuajt ishin peranoris, edhe armën t'ju e keni dhe. E pësi, pas kemi armatos ne? A, te dini vetë. Ne nuk kemi djeni për gjera të. Êshtë turmër të m'akuzoni mu për vrasë, me qëllim të shkri djeni. Dhe te pranuat pak më pasë. Po si kanë marrë, po dhe të shqie pranoj. Dhe keni marrë armët dhe kuajt. As armët as kuajt si kanë pas vetë, po e keni dhe një. Inzort edhe në malë. Me të vetëmi në qëllim që të vrasin në shokun tim apo mua. Ne asë njëri nuk kemi armatosur, ata kanë dalë nga burku. Kështu flasin dokumenta që kemi në këtu përpara. Dëgjoni më këtu, po të kisha dashur të plaç shkise të pasurojmë, nuk kam pas as pak nevojë me Danmal. Se në këso farë kohër është njëri u pasurojt më smiri duke nejur këtu në shpit vetë. E këte dini fort mirë ju. Dini dhe se që pasurit do kësha vërën, po të isha pajtuar ma të mënyrën të tjeverisjes. Por dëshirja ime për të arzu për shtetin tuj ka qenë ma e madhe se asgja tjetër. E përsa për të kërë natyre të treve, pa e thamë këtu para këti gjyqi, se ata i ka dënu i ka vra vetë dora poplit, mërse s'kanë qenë gjatë tjetër dhe veshe vjedhës e vrasës. Zatë në për kësa punë që i pa të të burgosur. Suleiman Vokshi! Një minutë. Një minutë, jurëtë. A këni djeni ju Abdyl për këta të tre që ju bë fjallë këtu? Po, kam djeni. E qëfar me ndoni ju për këte? Se kanë qenë vrasës. Si? Se meritoni një ndëshkim dhe më të rëndë? Dhe se në vijën turp që duhet përgjigjen për para këti gjyqi për njerëz të atill për cilët më mirë është të thuhet se kanë qenë tradhtarë të popullit të tyre. Po si ka mundësi, Abdyl? Kështu është. Puna jonë nuk është që të vlerësojmë jetën e dikujt i pandehur. Kjo i takon të madhët që i ka të gjithë penjët në durët e veta. Ata kanë qenë tradhtarë. E çfarë mund të thoni për to? As më shumë, as më pak nga sa u tha edhe nga sa thash në këtë gjyqi. Po ata janë të vdekur, Abdyl. Unë dëshiroj të di diçka më tepër nga ç'shkruhet në këto dokumenta, të cilat mund të jenë të rrejshme. Nëse më lejohet, dokumentat të rrejshme nuk mund të ketë para këtij gjyqit perandorak. Mendoj se i gjendemi këtu të konstatojmë se sa të vërteta janë këto dokumenta që janë marrë nga shërbimi i policisë. Unë së paku kështu mendoj. Mund të vazhdoj, Kamil Bey? Vazhdoni, ju lutem. Kur erdha në Prizren... Në çfarë viti? Nuk më kujtohet viti. Po? Suleiman Vokshi më tha se organet e policisë kishin liruar nga burgu disa vrasës. Po? I kishin armatosur dhe i kishin dërguar në mal ku ishim ne. Dhe më pyeti se që mendoja unë për këtë. Që mendonit ju për këtë? Se kjo ishte një plan e kurdisur dhe asgjë më tepër. E në çfarë mënyre? Se kur ata të kishin arritur të vrisnin ndonjërin nga ne, tërë Evropa do ta mirte vesh këtë punë dhe ajo s'do të përtonte ta shpallte neve komit të zakonshëm, të atill që nuk na do as populli ynë. Po mirë, a keni prova për një pohim të tillë? Se ju e dini shumë mirë që një i burgosur nuk mund të lirohet pa dijenin e sultanit dhe sadrazemit. Plani për shkatërimin ton nuk doli nga organet e policisë kazas ku ishte burgu, por nga autoritetet më të larta të shtetit. Më falë, po një akuzë të tillë nuk mund ta pranoj sepse nuk keni fakte. E të ta them edhe unë personalisht nuk mendoj se sultani vet do të merresh me fatin e tre vrasësve. Kjo është e vërtetë. Sultani nuk merret me fatin e tre vrasësve. Por në mënyrë intensive është marrë me fatin ton. Jo. Këtë nuk keni se si ta kundërshtoni. Gjatë viteve të vrullshme të lidhjes shumë pashallar kanë vizituar vise tona, të shoqëruar me tabor të shumë të ushtarësh. Mos doni të thoni se edhe për këtë nuk ka patur dijeni sultani? I pandehur Frashëri, me gjithë Bejo mundua vetëm që ta lehtësoj pozitën tuaj në këtë moment kaq të vështirë për ju. Ka kërkuar leje të posaçme nga padishahu të vijë këtu, po siç duket kot pas ka ardhur. Kot. Kur ja kemi filluar kësaj pune, s'kemi pritur lehtësimin nga askush. As tashti nuk presim. Me gjithë Bejo e kam nderuar si shok shkolle, mirë por tashti jemi në dy anë të kundërta dhe kështu dëshiroj të mbetemi. Jam gati të vazhdoj të përgjigjim pyetjeve tuaja. Ulu! Po si. Suleiman Vokshi, nga dokumentat dhe nga hetimet paraprake, del se për vrasjen e Mehmet Ali Pashës, fajtori kryesor jeni ju. Po. Pa mund të thuash diçka më tepër, përpos një poje shumë të thatë? Po, mund. Kur erdhje Mehmet Ali Pasha në Prizren, gjithë në antarët e lidhjes, kush ma shumë, kush ma pak e morë në vesh këllim në ultimi ti. Me gjithë emisionin e kishte tepër sekret. A e kishte arë këtu i kitë minon dhe nga mërënda për pjeke tona për mërojtën e tërësi zviseve të banuara ka shqiptartë. Thatë se emisioni ti ishte sekret. Atëre si kuptuat ju rrugën dhe qëllimin e ti? Po se me të është edhe një telegrafist, një i gërmalë që si i thonë në fjales, para ditë u rente vetën e mas ditë gjithë botën. E ky farë telegrafisti rrinte gjithë ditën aty te kafe Marashit e i fyen të shqiptarët me fjalë kaq të ulta sa nuk mund thuhen as këtu. E prej këtij pra morën vesh edhe qëllimin e vërtet të rrugës Maxhar-Pashës. Kush e vrau telegrafistin? A jo, ai e vrau vetëm duke folur. Se kështu e kanë këto anorti, nuk durojnë ti prekish në seder.
Paru biseduat nat në kullën e Abdullah Pashdrenit. Bisedua, jo më ne, tha ma gja pash se lidhja shqiptare nuk pajtohet kurse si me ati ka vendos porta e lartë. Ne nuk pajtoheshin të lëshojmë pa luftë, qoftë edhe një plan tokë. Pastaj? Ma në i tha mërti ma gja pash, pa ktheva ne nga ke ardhë se për ndryshe do t'i bajnë shokull ti me ati, telegrafisit tam. Suleiman, mos do thot kjo se ju e vrat telegrafistin që të paralajmëroni me Metali Pashën kështu? Se tjerë, artisa, unë nuk mere me pun telegrafisash. Pandeur Frashi, që? A keni qenë t'informuar për këtë ju? Po. Dhe pajtoheni me një veprim të tjilë? Plotësisht. Ja u thash që në fillim, këtë punë e bëri populli, dhe unë me mendimin e ti pajtohem plotësisht. Është e vërtet se këtë punë e bëri populli. Po të e u thoshti dikush? Jo. Në këtë rast, jo. Urdrat që morëm ishin urdrat që dolen nga ndërgjegja e kombi. Çdo plakatoni, çdo kryetar familje, çdo ushtar, çdo i ri ju bin këtij urdhri, e do e mos ju bindem edhe ne. Ndryshe eshtrat tona toka do të na nxjerrte përjashta mbas vdekjes. Zotëri, prova më e mirë që këtë punë e bëri populli është vrasja Abdullah Pashdrenit, njërit nga krerët më të shkjuar. Populli e vrau. Dhe e vrau vetëm sepse dyshoi se ai bashkëpunoi me Mehmet Ali Pash Maxharin në dëm të nderit dhe të dinjitetit kombit ton. Më intereson Abdyl mendimi yt personal. Mendoj njerëzor lidhur me këtë vrasje mizore. Nuk kam asnjë mendim tjetër veç se atë të popullit tim. Dhe për mendime të tilla ndodhem këtu. Për sa më takon mua, zotërin, nuk do të pranoja të thoshë asnjë fjalë. Ulu. Po si. Ulu. Gjini jashtë. Dhe bravo. Nga pak, po mbaroj gjyqi? Për sot po, të është duhet e sjellë. Po ky, veç këndon, e? Po laj po, pa i zon me dita së pridënimit me vdekjen litar. Likart gruje me të birin, Gjamil Beo ka thonë urën të takojnë vetëm 10 dekika. Zajet kam rëgja, unë përshkoj t'i marë. Dhej. Ajde ke baba. Të rame nga burgu? Jo, bo. Shto vre? Burgu e plume për borë, dhe?
E ti tani e burr. Po, po. Nuk desha ta marr. Po kjo nuk ndaj. Do kisha bërë gabim ose merri me rushe. I kam dy fjalë edhe me te. Si. Mirë. Po ti? Mirë. Jam e të bëjnë sëtë, është pak e rëtëve nuk shë e mirë. Mire birë, haje. Merhaba. Këtë falë nga miqtë. Prej kujtë? Prej gjithë qytetit. Edhe për malësi e babë, na vinë e pyshin për di. Po di, ati në me i prej të mirë. Dishka ka mësua dhe unë prej te e babë. Ati ke babë. Thuj babës, e se merësh. Ti e di babë, me kalin, me gjokën. Gjithë ditë nuk ndajt për i ti, e po talonë dhe natën do në me fjetë me të. Në fillin, babë, nuk më vranë në të tja frohësha. Së më lente asë me pastru, e asë me shti me hangër. Gjithë mund të kërkon të ty. Hingëllin të gjithë ditën dhe sëllin bedzhin nga porta. Ta një ka fillu më cota edhe me mu. Falë nëna dhe me hyrë! Po nëna... Po në në gjithë mundë për te! Kam frikë shpendë, kam frikë se ka fillu me nga fortë. Ashtu e kam zonë e me rusha i zdi me esë në rushe. Veç për luftë e për të asë me kam rritë. E shëfna? Një birë, u shje e mirë nga e fortë. Derit, vërë trimë. Nësë më thuj atë fjallë, he borë edhe, se më zëngu, është e më vjenë turpë. Ti vrave spionin që më kalëzoj muë, për këtë pohum jetën të ande. Jetën së pa e hopi, ja? Pa e fitoj? Jënë dhe i ri orë birë. Ani, he borë. Ka të ri tjerë bolë. Apo jo, Bac Abdyl? Edhe ke bacët.
Lidhja është gjallë, Suleiman. E shoh në sytë e kësaj fëmije. Pa nuk është fëmijë, zoti Abdyl. Është burrë. Pa di me ecë me kalë. Di me shtime pushkë, di me nejtë mes burrësh. Pa i di dhe me knu. Hajde kebab. Tim bitri vaj, gjergjel e zalia. Be a blessed friend to him. Scorching out of plague to my life. As I'm your brother, share the marusha. E kisha një mërak të mathën shpirt, e më duke cenë zorat! Shpend! Rushe, mos më likështo. Unë e di që farë të rimet kam. Edhe djali të rimnin më tepër ja këdhan ti se sa unë. Paj, nuk mundem, nuk mundem, shpend! Mos më tutë, moj, po qoj kryt. Kujtonë se mund dajsh me mu krevar. Po unë e di të shfarbana. E këtu pranë këtu në burrave e kuptova dhe ma mirë. E tani jam i qetë. Shpend! E, me rushe, me rushe. Njëriu martohet me mendimin të krijoj një jetë të gjatë, me qindra vjetë. E ti s'ke mbushur ende 30. Ani e burnesh. Ani! Kujtja kam gjakun borë zbap. Kërkuj t'birë. Kërkuj t'veç armikut. Nuk shtira për t'marë gjak për vlantim, po për Shqipërin. Edhe unë, do t'a marë gjakun të zbap. Edhe ti, birë, për Shqipërin duhet luftosh. Shpend, që kërkom për mi? Qëfar të bëjum për ty që amanit më lënë? Djalin, Merushe. Amanet, djalin. Takimi i mbaroj. Edhe pak. Ju lash, ma shumë se ç'duhet. Ma gjatë nuk mundë. Nuk kena për ta pa ma. Shkone, Merushe. Shkone, birë. Shkone. Falet gjithë, e u thoni se Abdyl Frashëri e Suleiman Vokshi janë gjallë, janë fortë. Bah! Kalin birë, amanet gjokun, u shqe e mire nga e fortë, që kur thrasim burrat, mos mbetesh pas. Bah! Falë, zoti Abdyl, se më duhet me t'i zgjidhe, me t'i lidhë durë çdo ditë. Po kam gjashtë kalamaj. Mani, po se banë unë këtë punë, e bën tjetëri. Të mirë, mos me zgjidhe, së tashti, mund t'hadhe me duhet t'i lidhë. Jo, he burë, tash jam unë këtu, veç ma banë halal. Ma banë halal, bërëse, edhe unë jam shqiptar. Ku me i na? Me e lidhë durë, tani kush? Unë kur kushi një prinsi si ti, në vjetë tërë. Po punë është edhe kjo? Po, vallaj, punë është. Orna. E kenat në lume me ne tu, po ku durohet pa hyje, pa i nëru dy fjalë me zotnin tante? Si gjuhet këtë trimi që këndonë mështërishtë? Shpen, veç këndonë,
a thuhë se nuk do varet nesër. I kam njohur ta, në peq, burë. Ka luftu bashkundë në dervish pasë, e dikuna ne nga Saralieva tonë që është vrahë. Ka qenë bashk luftar i Micit, i Mic Sokullit. Flake, jo burë. Dhe i biri krytja ka kutë. Ashtu është. Njeriu e përqafon më letë vdekjen nëse nuk mendon për të. Dje varen edhe 5 të tjerë, kur ju ishit në gjyqë. 3 e burë pa i ranë bërisë tyres. E sot e ishin gjallë, po të mos i spionon të një fqinjë tyre. Për sëri kishin gisht koncit. A i rusi. Mëra e zotë Abdyl. E keqe që ndronë këtu. Se njeri u hynë deri tash, gjithë kujtja ka hapë zemrën. E zemrën është nga tjetër, nuk është lakën. Shohë e prorë dhe miun. E kur duhet të arri një punë, që sa rrje do të me dhunë. Lyën e stërlyën e gjerë sa të futën zemrë. Ma ne i capë si gjarëpni. E ti deku në tokë. Më falë se të lash pa hangër me këto fjallët e mija. Po zdia do mjaftoj imri me taku njerës si ti. Jo. Kur mos e humbë besimin tek njerëzit e tu. Tek popullit tënd. Si dhe gjumizuar asë njëherë e burë. Vërtet, jemi të vegjel në këtë botë të madhe, por do të vinë ditë lumtura. Do të vinë. Këta mos e haro kur. Shumë dëshmorë, shejt, shumë shejt ka dhe në popullë yn. E do t'japje edhe në të ardhmen. Ky është mallkimi ynë, por kjo është edhe vlera jonë. Madame Madeleine, më falni për vonesën. Më falni ju të paktën, se kjo ora juaj që nuk e luan në sekondin nuk të falë. Edhe sa bukur që është punuar. I më shoqe ka kujtim nga prindërit. Orë zvicerane, e punuar si thuash enkas për familjen e ti. Një orë të këtil, unë kur nuk dhe sorollatja këtyre anëve. I më shoqe nuk mund të ndahet dot prej saj. E lidhin kujtimet shumë të. Edhe e ka shumë të drejtë. Njëri u ka dëshirë t'i ketë gjithmonë pranë vetës gjërat që i do. Ashtu? Sinjora Madalena, edhe njerë më falni për vonesën. Po me sa shohën që n'kam përsëri i pari që ka mardu? A, jo, andoj ma tanë me tim shohë që është edhe zoti konsul Vejmer. A, këta austro-hungarezët gjithmonë më të shpejtët. Kurse juve zoti konsul, gjithmonë më elegantët. O, merci beaucoup, madame, a votre service. Por atje poshtë, unë nuk e pash karrocën e ti. E nisi me dragomanin deri në konsulatin rusë. Pse? Më s'ka ndodhë që tjetër atje? Nuk e dy, nuk më kanë të një. Im shohë kur nuk më thotë gjerat të tila. A i vetë më porositi që kjo mbrëmje tjetë sa me gëzushme, në mënyrë që kolegët e ti të mbeten sa më të kënaqur. Por ju e madame edhe kolegu i mi dashur është gjithmonë kavalier. Është e vërtet, a i gjithmonë është mjaftë gjentil. Gjentil edhe mjaftë simpatik. Simpatik? Pse ju betojë, madame? A i vërtet kështu nga trupi vjen pak i shkurtër. Por në që do të ka një fëtyr të këndshme, ka sytë bukur, vesh... Vesh e kanë fjallin njëtë muzikalë. Kryu me atë zërin tuaj si flaut, këndon e të kanconeta aqë të mrekulushme, ja i shumire në banë zërin e dytë. Ka një digjim absolut? Ja, po vjen. Dëgjuam se këtu po bisedohi. Pas kini ardhur, kolegë? Pak me vones për erdhe. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, mon cher.
Sa va bie? Tre bie, monsieur. Na mungon vetëm Nikolaj Mihalçi. Ora vajti 6:45 dhe ai ende nuk po duket. Mos i ka ndodhur gjë tjetër mbas asaj që ndodhi? Kilo sa? Dërgova dragomanin tim të marri vesh. Çfarë të marri vesh? Përse nuk ma thoni edhe mua? Edhe unë kam dëshirë të di. Magda, nuk janë punë për ty këto. O Silvio, ti gjithmonë kështu. Ja zoti konsul, megjithatë ne nuk duhet t'ia prishim knejsin sinjorës. Ju lutem. Dëgjoni sinjora Madalena. Po. Njërin nga spionët e konsullit rus e kanë nxënë dhe kanë vrarë. Kush? Si duket shqiptarët. Po pse? Mendohet se e ka qenë një ndër fajtorët kryesorë që u zu Sulejman Vokshi. Ah. Dhe mendohet se unë nuk e besoj plotësisht një punë të tillë. E çfarë ka këtu për të mos u besuar? Ata e vranë shqiptarët bile për para derës konsulatit rus. Përveç kësaj, dragomani im që ka një hunë të holë, më thasë në qytet flitet edhe për atat pesë që u varën për para do kohë. Më thasë edhe për ata flitet se ka gisht konsulati rus. Ky është shkaku që nuk ka ardhur, madam. Ka frikë të dalë. Mos qofsha në lëkurën e ti. Asnjëri prej nesh, dashur koleg, nuk është në pozitë më të mirë. Tani që shqiptarët e morën vesh se si u sollën qeveritë tonë ndaj lutjeve dhe memorandumeve tyre të shumta, ka mundësi ta kmerren edhe me ne. O zot, po ç'po bëhet kështu? Kur do të shpëtojmë nga ky burg? Mirë tat, madam, vërtet burg. Më falni zotërin, por juve jeni konsujt më me pa fat në botë. Jo zot. Jo zot, një fat e kemi edhe ne. Fatin që kemi ju. Dhe që na kënaqni me atë zërin tuaj të mrekullueshëm. Sikur të na këndonit atë zjarrin e dashurisë. Më parë kam kënaqësinë t'ju ftoj të pim ndonjë sen. Magda, presim edhe pak. Mbas se Nikolaj Mihalçi vjen. Ai nuk më tha se nuk do të vi kur e ftova. Zoti konsul, megjithatë ne nuk duhet t'ia prishim kënaqësinë sinjore Madalenës. Ju lutem. Mund të servirni, Magda. Urdhroni. Ulluni, zotri. Mersi. Apropo, si po shkon puna në gjyq? Kini marrë vesh gjë? Pak. Tani edhe për ato informata të pakta, më duhet të paguaj më shumë se përpara. Mirë po, nuk kini asnjë lajme të rato lidhje me cilat lavdroheni, zoti Vemer? Kësë nuk kam, por jo aqë sa do të dëshëronja. Është kë një proces gjyqësor që duhet mbajtur mend. Si njëri, ashtu dhe tjetri, në vend që t'ulin kokën, akuzojnë, sulmojnë. Ashtu do cilën sigurisht ata, për deri sa mendojnë se kanë forca dhe mund bashkohen. Forca kanë, por ata kur nuk i kanë përdorur në të mirë të tyre. Pas mund të nxirët atë dhe u kështu nga balta, zotëri. Gjarjet më ta, për ta dhe sidomos lidhje në plasin qartë, sa ta kanë filluar të mendojnë, të punojnë edhe për të mirë në vetë. Kini shumë të drejtë, zotëri. Dhe jo vetëm lidhje shqiptare e Prizrenit, po ka edhe mjaft provat të tira, të cilat flasin se këta rebel po zgjohen. Shëmbull e klektant është Hoxha Santasini, rektori Universitetit Stambolit, njëri me cilin mburet gjithë Europa. Tani thonë se të tërë veprimtarinë e ti, ja kushton çështjes kombëtare. Po, diçka kam lexuar për të. Ka diplomuar filozofinë edhe astrologjinë në Paris. E shikoni pra zotërin që lidhja nuk është e rastit, por është vetëm një vazhdim liridashës i cili ka nisur zhvillohet? O, sonte nuk kam dëshirë t'i shoh kaq serioz zotrin. Sikur keni sill në salonin ton gjithë zymtësinë e këtij qyteti të mërzitshëm. Ma, keni shumë të drejtë, sinjora Madalena, po na ka pushtuar një trishtim i padurueshëm. Atëherë le të pijmë. Të pijmë, na krahasim. Ana, serviri zotrin. Si, sinjora Madalena. Përse t'i urojmë? Përse t'na uroni? Për pa gëzi më tepër në këtë ferë. Atëherë, e viva la vita! E viva! I dashur, a do të ndimosh pak të këndoj? Kon pjaqere, Magda. Ana? I lutem, madam. Ah. Zjarrin e dashurisë? Pa tjetër. Por shpirtin
Më falni, madame, është karoca ime. Po, po, në ajo po zbret konsulli rus. Ti ju thash, zotëri, dragomani im është njeri më prehët. Bravo, sa bukur i ka vajtë në mendje. Të sjell me karocën tuaj konsulli rus. Më së fundi, mirë se erdhët Nikolaj Mihalç. Kujtuam se nuk do të vinit. Në ushto. Madame. Mirë se erdhët. Bon, cher ami. A jeni mirë? Mirë, mirë, jam kisha ca punë, prandaj u vënova. Vemer? Mendova mos ju ka ndodhur gjë mbas incidentit me atëri përpara derës konsullatit tuaj, prandaj dërgova karrocën. Faleminderit, po nuk ndodhi asgjë me rëndësi. Siç e dini, njeriu që vrau agentin tim u dënua me vdekjen, litar. Mirë, po unë u vënova pak se sapo arrestuam edhe një tjetër. Ashtu? Po, sigurisht, ndonjë shokun e ti, i vinte vërdal konsulatit, po nuk ka asgjë për të shqetësuar. Atëre mund t'ju serviri? Su t'a volë, zdim, sa më përket mua, vetëm urdroni. Ana? Si, signora Madalena. Buqje zderov, salute. Salute. Walter, shko shiko që fari jam të krisma. Santo cielo, santo cielo, che città maledetto, che città maledetto. Të jenë prap kryngritit e lidhjes? Nuk është e mundur. Kryngritja u shtyp, edhe lidhja u shua, dhe qësh me mira me gjak, që të mos u bjerë më ndërmët një gjetë ju, zotrin. Ma shtrojsh, mi këtashu. Nuk mundi masë është të njerëz mashinin të ndërus. Plasin aty ku nuk e pretë, lidhja tonë aty në popull. Aty e ka pulsin e saj që vesh një nuk e dëgjon. Ne dëgjojmë vetëm kur ajo plas, por atëherë po e tepër vonë. Qetësohuni mik i dashur. S'ju kam parë kur ka qetësuar. Keni të drejtë, dashur koleg, që jeni kaq i qetë. Mbasi edhe atë gjellbërsin që e kishit shqiptar, e ndrruat me një tjetër. S'ka këtu asgjë për qeshur. Jo, qeshem se do unë gjellbërsin shqiptar e kam prandaj. Nuk kanë asnjë arsye shqiptare të të helmojnë ty. A u strongaria mbahet si mik i madh i popullit shqiptar apo jo? Mua më vjen nat me këtë kupernën turke, që është si një qeni zgjeposur. Po dikësh të vjetë pas, por po të gudzosh të shikosh pak në sy si që pan këta, atëhere nuk gjenë vrim ku të futet, dhe prej kujt, prej një grushti kryen gritësish. Kurse në shtypin tuaj kohët e fundit kam lexuar një artikull i dashur koleg, ku thohet se shqiptarët në rrethin e Dibrës, ecin lakuriqi dhe jetojnë mbi drunjë. Kurse unë kam dëgjuar se kur këta kishin shtetin e tyre, ne jetonim në për drunjë. Qëfar toni jo për këta i dashur Nikolaj Mjalqë? Për fatë keq, nuk i kam lexuar këtë artikuj. Ah, më falni, Nikolaj Mihaç. Por duhet ta pranoni se atë që mund të gjejë njeriu në shtypin rus nuk e gjen kund në botë. Do të bëni të mirë të shihni shtypin tuaj, zotri. Ah, ju lutem, zotri, mos u shqetësoni kështu. Zoti konsul nuk e tha me ndonjë qëllim të keq. Nikolaj Mihaç, ulun, ju lutem. Ana, kolega. Jemi mbledhur këtu që të argëtojmë edhe nuk na janë të shpeshta netët e këtilla. Ta pimë me një gotë për një mirëkuptim më të madh midis nesh. Nikolaj Mjaç, salute. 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 I dashur. Salute. Koleg, nëse më lejohet që të veneroj, a keni harxhuar shumë para nga kasa e konsulatës franke për t'i blerë prisit e lidhjes? As keni informatat të gabuara, i dashur koleg. Mendoj se kam kontraktuar aq sa për veten time. Gjërat që dihen, nuk ka nevoj që t'i fshihni. Kësa e radhe ju ka ndodhër ju që nuk keni pasur mundësi t'i blini. Erën tjetër në basen andodhë ne, nuk ka këtu, kur farë turpi. Po për një tjetër e kam vjallën, kolegë. Që duhen ju ata prisat i një popullit vogël? Konsulli Anglez në Selanik, bland, para se të njësë shaktejn për osit. Populli shqiptar është një popull që nuk duhet të lihet anash në çfarëdo kombinimi të ardhshëm politik. Një mend mendoni kështu, zotëri? Jam i bindur, është një popull që dallon nga popujt e tjerë të Ballkanit. Lufton ka gjatë kundra pushtuesve osmanë. Nuk është për të marrë kaq seriozisht punën e tyre. Janë popull që brenda numrit nuk e shtojnë shumë kandarin e politikës europiane. Jo, nuk do të thoja kështu. E të ardhmen do të luftojnë për popujt e tjerë, akoma dhe më të vegjël. Një shtet vogël në çfarëdo kohë mund ta glabrosh. Një mendë është ka fshat e vogël, por jo a që letë për të gëlltitur.
Në dhe lakmon se i cini nga ne ajt shumë sa mund në shtytë konfrontojme me njëri tjetrin. E si e shini zgjidhin pra? Ashtu si që shikojnë priftërin të Franceskan dhe Selia Shajt nga Italia juaj. Zotëri, duhet t'i bëjmë për vete. Duhet të fitojmë besimin e tyre. Në mënyrë që ata vetë të kërkojnë ndihmën tonë. Të ndonjërit nga ne. Kjo që thoni ju nuk është dhe aqe pa kuptim. Apo jo Nikolaj Mihalç? Oh, mjaftni më me këto biseda tuaja të zakonshme. Marta! Po mërzita! Si nuk e kuptoni që mua po më merret fryma nga këto lloj bisedash? Kini shumë të drejtë. Shumë të drejtë. Po si ka mundësi të harrojnë në këtë mënyrë sinjora Madalenën? Po ju nuk e çuat deri në fund zjarrin e dashurisë. Ju lutem, na e plotësoni tani këtë dëshirë. Me të vërtetë, Magda. Ju lutem, madam. Do t'ju dëgjoni me kënaqësi. Do të këndoj, po jo atë. Ajo ishte tepër e trishtueshme. Do të këndoj një tjetër më të gëzueshme. Ona është në mes të detit, mama mi është do kërcin. O rëvajt i për rëvazim dhe të dashërit do mundojnë. Ona është në mes të detit, mama mi është do kërcin. O rëvajt i për rëvazim, ma të bukurin do të zjet. Ona është në mes të detit, o rëvajt i për rëvazim. Walter, çfarë ka ndodhur? Ndërsa rojet po shpinin të porsa arrestuari në burgun e Kalas, u sulmuan nga disa të rinj zotrinj, të cilët e çliruan shokun e tyre dhe u zhdukën. Si u zhdukën? U zhdukën Nikolaj Mihalç. Rojet i ndoqën duke i qelluar, por ata çatin çati, mur më mur, u zhdukën sikur i përpiu qyteti. O zot! Në këtë qytet edhe një këngë nuk mund ta çosh deri në fund. Ajo që habit këtë gjyq është fakti se një njeri si ju, që studimet e larta i kryet në Stamboll, që ishit deputet në parlamentin turk, e pra njeri i nderuar, o ju nga do që jeni sjell, në Vjenë, Paris, Romë, Berlin, keni punuar prapa shpinës tonë me të vetmin qëllim që ta rrëzoni qeverinë otomane, nga do që tjetë ajo. A është e vërtet se gjatë muajve prill, qershor, të vitit 1879, keni ndërmarrë udhtime në shtetet e ndryshme të Evropës për të ndikuar në opinionin botëror në të mirë të çështjes shqiptare? Po. A pranoni se gjatë këtij udhtimi si kryetar delegacioni keni vizituar Vjenën, Berlinin, Parisin, Romën? Po. Dhe atje keni mbajtur fjalime, keni shkruar memorandume drejtuar fuqive të mëdha që të rishikojnë që çështja shqiptare të zgjidhet në mënyrë të drejtë? Po. Veç këtyre harruat të shtonit edhe takimet që kemi patur me njerëz të shkuar të këtyre vendeve. Pas të gjithë këtyre pranimeve, ju lutem shumë, si mund të mohoni që lidhja e Prizrenit në asnjë mënyrë nuk ka qenë lidhur me fuqitë e Perëndimit dhe se ajo nuk i ka shërbyer atyre si agjentur? Jo, këtë jo. Këtë e ka mohuar edhe në procesin e hetimeve e mohoi edhe tashti. Një mendim të tillë ka përhapur Dervish Pasha, mirë po siç e dini dhe ju vetë ai nuk pati sukses. Përpjekjet tona për pavarësi e hiqmojnë si gjoja dëshirën tonë për të futur nën pelerinën e papës, sepse shqiptarët na qenëshin musliman, ortodoks, edhe katolik, edhe kjo është e vërtetë. Por ka edhe një të vërtetë tjetër më të madhe, zotrinj. Fete ndryshme nuk janë karakteristike popullit tonë. A keni prova se nuk keni qenë agjenturë e Perëndimit? Kam. Ashtu? Po. Jam kryeshtar ti dëgjoj këto prova tuaja. Realiteti. Po faktet e realitetit flasin ndryshe. Si flas? Urdhëro. Më 7 maj të vitit 1879. Një delegacion i lidhjes shqiptare të Prizrenit është takuar në qytetin e Romës në Itali në kafenë Ultima Volta me Giuseppe Garibaldin. Dhe sipas synimeve që kam unë këtu përpara, grupin e keni udhëhequr ju. Po mirë, po të gjitha këto që thati vetë flasin për asnjë lloj lidhje me Perëndimin. Më lejoni ta përfundoj një herë. Në atë kafenë keni biseduar për çështje që kanë të bëjnë me sigurinë territoriale dhe politike të shtetit të ardhshëm shqiptar. I pranoni këto fakte? Nëse kjo merret kështu. Po vazhdo, vazhdo. Atëherë nuk ishte vërtet ajo që thati ju. Ju lutem, thërrisni dëshmitarin e parë. Dëshiroj të njoftoj se asnjë pikë akt akuzës nuk është pa dëshmitar. Deri tani nuk i thirrëm sepse nuk ishte nevojshme. Po, po, le ty. Jeni musliman apo i krishterë? Musliman, zotri. A e njëni këtë njeri që e keni këtu për para jush? Po, është Abdyl Bej Frasha. Tani për erë të parë po e shikoni apo e keni parë dhe erë tjetër? E kam parë dhe më përpara. Ku? Ku ju lutem na thoni vendin dhe ditën? Po e kam parë disa herë.
Me se merën ju? Urdo? Çfarë zanati keni? Kam një përfaqësi tregtare në Trieste dhe një dyqan me qylyma në Rom. Mund të vazhdojmë? Nuk jeni i kënaqur me Turson Beunin? Jo, i kënaqur jam. Mund të vazhdojmë? Mund të vazhdojmë. Ju falenderit. Thatë se keni parë dherë tjetër Abdyl Beun. A mund të na thoni ku dhe kur e keni parë? E kam parë për herë të parë në Trieste. Keni biseduar me të apo vetëm sa keni parë kështu? Kam biseduar, zotri. Bej efendiu interesoje shumë për lidhjet ekonomike që kishin viset e Shqipërisë me Italinë dhe Austrinë. Tjetër, tjetër, çfarë keni biseduar tjetër me Abdyl Beun? Po, unë i thash se këto lidhje do të mund të riteshin në qoftë se ky do të mbante kontakte më të shpeshta me njerëz zhirxhum mëllën të asaj anë të botës. Pa Abdyl Beu, si ju përgjegj, ju kujtohet? Po, më kujtohet shumë mirë kur tha se kështu nuk do të shkoj shumë gjatë, se ekonomia e vendit do të lulzoj, se më nuk do të kemi ndërmjetësues portën e lartë, por lidhjet do të jenë direkte. Po ti, çfarë bëre kur i dëgjove këto fjalë? Kush unë, zotri? Po, po, ti! U friksova pa masë. Përse nuk e kundërshtove? Nuk mund ati kundërvijem, se unë e dinja që zotria është deputeti parlamentit turk. Janë të vërteta këto që thotë dëshmitari? Po, të vërteta janë. Në asë një fjalë nuk ka gënyer. Vetëm, habitim se si ka mundur ti maj mëndi gjitha këto. Qartë! Thatë se keni parë dhe erë tjetër, Abdyl Beun. A mund të në thoni ku dhe kure keni parë? Në Romë. Trafe në ultima volta, më 7 maj 1879. E si më bani mëndë ka që mirë datën ju? Po, pikërisht, atë ditë ne festonim hapjen e një përfaqësie të re tregtare në Romë. Me kë ishte Abdyl Beun kafe? Me një farë Garibaldi. Zotri, për këto gjëra s'keni patur nevojë ta mundoni dëshmitarin deri këtu. Unë këto gjëra pak më përpara i pohova vetë. Por herë të fundit ju tërheq vëretin. Ta mos ndërhynit, mos fliti pa ju pyetur. Për çfarë bisedoni këta dy burra atje? Garibaldi tha se shqiptarët armik kryesor kanë Austro-Hungarinë. Vend që dita ditës poritet. Dhe se dëshira e tyre është e flak të dalin në detin Adriatik dhe sidomos në dyert e Otrantit, nga ku do të kenë Italinë në dorë dhe një grua shtetësh të tjera. Pa Abdyl, si u përgjigj? Jo, tha ky. Shqiptarët armik kryesor kanë vetë Otomanin dhe se së shpejti do ta heqë nga shpina. Po për këtë i duhet ndihma e shteteve të Evropës Perëndimore. Si? Ndihma e shteteve të Evropës Perëndimore. Ju falenderit, mund të shkoni. Një minutë, një minutë. A mund të bëri beje në Zot dhe në 40 etape se këto qytat janë të gjitha të vërteta? Po si? Urdoni? Betoni se këto qytat janë të gjitha të vërteta? Betohem se të gjitha këto që thash janë të vërteta. Mund të shkoni. Po tani, çfarë mund të thoni? Të gjitha këto që tha dëshmimtari tani në fund nuk janë të vërteta. E si është e vërteta sipas jush? Ato që tha dëshmitari në fillim, kam parasysh fjalët e tij në lidhje me Austro-Hungarinë ishin të sakta. Sepse unë me të vërtetë kundërshtova Garibaldin për sa i takon Austro-Hungarisë, por nuk i thash asnjë fjalë për Turqinë. E çfarë na pas kishit thënë ju, nëse ishte mundur ta dim? Zotëri. Neve asnjëherë nuk i kemi emërtuar armiqt me që numri i tyre është i madh. Asë në këtë proces gjyqësor nuk i kam përmendur, asë Garibaldit nuk i kam tënë. Përsa i takon shteteve të Evropës përëndimit, e jo vetëm që nuk i kemi shërbyrë në njëherë, dhe për këtës kemi asë një iluzion, por i konsiderojmë për qeshtjen tonë kontare armiq, një loj, barabarë si ju, zotri. Kur keni biseduar me Giuseppe Garibaldin, sigurisht keni menduar se porta e lartë nuk është një gjëndje t'ju bjerë në fije, por si e shikoni keni gabuar rënd. Ne e dim se ju atë natë keni biseduar dhe për çështje që i kanë bërë me fqinjët tuaj. Pse, edhe këtë e mohoni? Jo, këtë nuk e mohoni. Atëre na thoni disa detaje nga e bisedë, gjyqi ti intereson kjo gjë. Garibaldi ti thash, kështu se që po jo theme dhe juve tashti. Ne nuk pajtojmi me administratën turke që lejon patriarkanën nga njëran të hapi shkolla të huaja në Shqipëri dhe nga anë tjetër pengon për hapin e gjuhës shqipe. Kjo do të thotë për kraje hapur për shkomtarizimin e popullsisë shqiptare. Dhe ne këtë e luftojmë. Shqipëria kur nuk do të ketë pretendime territoriale ndaj shteteve fqinjë. Mos i ngatroni popujt me qeveritë. Neve jemi përpjekur dhe do të përpiqemi që me popull fqinjë të shkojmë sa më mirë. Kjo është e vërtetë bisedës ime me Garibaldin, asgjë tjetër.
Që jeni treguar buk përmbysës ndaj portës lartë, këtë nuk e luaj në stopat e hisarit. Dëshirën tuaj, Abdulbej, që të bashkonit, toskët edhe gegët, vetë sultanja ka përkraur. Bile sa mund të di, për pun të mirë që do bënit, në dobi të portës naturisht, u është premtuar një post shumë i lartë, po ju i ratë shenë të gjithave, edhe deshtët pavarësit plotë. Këtë mund të bëj vetëm një dinësëz, si qeni ju! Dhe gjavdil, armit e portës, dhe ta tilë nuk ka pak në Europën e Krishterë, thonë se lidhja ishte një manovre diplomacisë turke. E këta ta e thonë me të vetë minë qëllim që të fshejnë prezencën e vetë në të dhe të arsjetojnë sulmet kundërnesh. Me qëllim. Më falë, kam patë konsiderat për juve. Të gjitha këto që po thonë juve, tashti unë pak më përpara i më hova me fakte. Ne nuk dëgjuam fakte konkrete këtu. Se lidhja nuk ishte asë manovre diplomacisë turke, asë agenturë e shteteve të perëndimit, flasin proceset në bajtën në mbledet e lidhjes. Do t'ishte njëse kur t'i shfletonit ato zëtërin. Proceset ja të kekemi. Po ne dëshërojmë fjalë të gjalla nga ju. Mira të ve. Dëgjojnë. Vëlezër, burra shqiptar, shkupin e morën. E morën, po si e morën, me mashtrim e morën, dhe këte kërkush se ka ditë. Vëlezër, nuk e ndimojmë kësaj mbledhje duke ngritur zërin. Ajo që ndodhe me shkupin të na vlejë si një mësim i hidhur. Tani, për para nesh, ndodhet Dervish Pasha, gjelati me i egr i perandorisë Osmane. Është trim, dinak, diplomat, shkurti ka të gjitha vetit që nuk do të doja ti ketë kundërshtari jynë. Pra ndaj, sa më shpejt që të kuptojmë forcën e armikut, aqë më shpejt neve duhet përgatitemi për mbrojtje. Për këtë do të flasi Suleman Vokshi. O vlezër, ditët që po afrohen nuk janë mos edhe parat. E duhet ta dim mirë të gjithë se armiku që kemi para nesh, kësaj radhe është më i tërbuar se kur në njerë tjetër. Fitoria tyre në Shkup neve vërtet në dëshprojë të gjithëve, pa mas. O, ama armiku tonë, Dervish Pashës, i dha zemrë. I dha zemër e i dha shpresën që të gjitha qytetet e shlirura nga forca tona, a i t'i futë për sëri në mflamurin Osman. E kjo shpresë atyre duhet shumë, po, po, sepse ata ta shi luftojnë vetëm për fëtyrë. Mund t'i duke të qudi i kujtë, po kështu është, fëtyre në humër në luftën me shtetet e më datë Evropës, ata mundohen t'a gjenë këtu, në luftën e pa barabartë me ne. Po, shullo po, po mos harrose dhe me ne, ajo humbi fëtyrën. Jo pak heri ku prej këndaj me bisht nërvek. Pra ta di shoj merë prizreni, se kjo është një arsye dhe ma tepër që Dervish Pasha të luftoj e këtu dejnë pikën e fundit. Por ne o vlezër nuk kemi mbledhur këtu që të krenojmë, të luftojmë me fitore të shkuara, por të apleqërojmë, e të apleqërojmë mirë gjithë si që jemi kështu, të gjejmë atë mënyrën më të mirë, se si ti bëjmë balë këti armiku. Ti reziku që përna kërsnatë. Burra, mendoj se një nërë detyrat e para është të mblidhemi ngusht e më ngusht, rreth lidhje son, në mënyrë që të mos i lejoj marmiku të hëj brenda nesh e të në azjesoj. Rasti me shkupin fletë më smiri, se një sy qilësi e tjilë duhet në aprinë se cilin hapë. Kur është fjala për mbrojtjen nga Dervish Pasha, unë pajtohem me atë që do të shtroj Sulejmani. Por unë kërkoj nga ky tubim të vendoset, që për pos ushtris regullt, në set cilin shtëpi që s'ka mbrojtje meshkush, caktojmë nga një vullnetar. Shumë dërë, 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 sh
O, burra, po, drejt e ka shuajbi, duhet ruemi që në radhe tona mos depërtoj armiku, se atëhere s'kaq në ashton. Ashti unë do të doja për ju shpërqimin për një mobilizim të gjithvet, duke filluar nga mosha 15 vjeqare e duke përfunduar në atë 70 vjeqare. Gati, gati! Ashtu, vetëm në këtë mënyrë, do të mund gërmëlojmë një fuqit atil që tjetë gjenje pra fërsisht të neshet me ushtrinë e dhevishpash. Mësarojmë se ka afro 100.000 ushtare të pajisër mësë mirë. Keno me pa pa, sulë vokshin. Adlion. Nuk me thonë sa karti, 100.000 ushtare. Por që armikut s'na ka tremur asë njëherë. Asë të ashti nuk ka tremur. Sepse ne e dim përse luftojmë. Mbrojmë varezat e të parve tanë. Mbrojmë toka tona. Mbrojmë rritin e qetë të brezave të arshumë. Dhe për këtë, se cili prej neshe ka prënderë të vdesin në fushën e betejës. Por po ju them këtë, vëllezër. Prej neshe sot nuk kërkohet të vdesim. Por ta mbrojmë këtë vend, që as kujt nuk e ka zënudhën. Të gjithë në e këtyen shpinën. Edhe lindja, edhe përëndimi. Kjo nuk po më frikëson. Sa ma parë që ta kuptojmë se jemi vetëm, aq ma mirë do të mbrohemi. Një frikë të vetme e kam. A do të mund të bojmë një ushtri kaq të madhe në një kohë kaq të shkurtë? E pra na duhet, pa tjetër. Po dhe nëse të bojmë, si ta ushqejmë gjithat forcë në një vend? Deri tashti kemi patur mundësi të japim se cilit ushtar vetëm 300 dirhem bok. Edhe këtë jetutje mund të japim po aq. Po, a mi afton? Nuk e di. Po jo vle juve të vendosni. Po, e pse të mledhim ushtëri? Po ne jemi mpërë gjithmonë nga bajraqet. Ushtërin e ka ushqyur katundi, dhe ja kam projt katundin e vetë. Nuk e të ndërë, nuk imi detyruar të kujdesim i për ushqimin e saj. Për këtë pun letë kujdesin vetë katundet. Po ne edhe pa këtë mobilizimi qiruam shumë visa o Sulejman Vokshi. Unë nuk më nëjtë kundër vijem. Po si e tha dhe merë prezendi, ushtëria madhe kërkon ushqim të regullt, kërkon njësi që të kujdesin vetëm për këtë pun. Po pse të mashtrohëm jorë burra, po ne gjitha këto nuk i kemi. Kaq. A i si e ka flet mire e nusa. Një ashtë shpërëndërishë. Vëlezër, ti mati mirë fjalet kërë nëzirim nga goja. Kam frikë se nga zemër ngushtësia do të rëshqasin në trati, pra ndaj ti peshoj mirë fjalet. Ashtu është, Abdulbi, ashtu është. Edhe mobilizimi për gjithë shumë është mëse i do mos doshëm. Sulejman Vokshi, bisedat që bëmë këtu nuk të regojnë se nuk jemi me mendimin tëndë. Rina, si di, mësë miri. E sa për mobilizimin, që të kemi mbledhur të gjithë këtu, dhe të gjithë të marim për siper që të kthehemi andej nga kemi ardhë, dhe të vremë njetë këte mendim tëndë. Dhumë bërë, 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 bërë. Kjo fësha falur, oj me prizrejme. Edhe pse kam qeni sigur që në ty nuk ka fije frike të tam drejt në shpirtit, këto fjallët e tua më janë dashur. Falem njerës. Për nërë. Pra, vlezër, për mobilizime për gjithë shumë morë veshtë. E vëtë është i kemi një pun tjetër. Ata që kanë pas rast të takohen me ushtrinë e Dervishpashës, e kanë pasë e është e pajisur me topat të gjitha masive. E pra, për t'ju kundërvënë kësaj fuqie, duhet që dhe ne, sa më parë, sa më shpet, të pajisimi me armë tila. Po kush do t'i përdorin? Si mërë kush do t'i përdorin? Po kush më mirë, sa t'jem tonë? Unë menoj se topat do t'a pengoj levizin e shpet trupave. E pësa jo në zati? Po të rene që kemi nuk e dorojnë topin. Nane tona vetën push ka bën pun. Jo, bën pun edhe topat. Po ku t'i gjejmë, vëlezër? Ku t'i blejmë, kur jemi të vetë dishim? Se t'katerante e bosë janë kundër nesh. Po, por kjo nuk duhet në friksoj për t'na japi zemër.
Valah, jor bura, po kam frikë se të shtenat e topave do të bëjnë gjurmë të madhe. Dhe atëherë do të hidhrohet dhe të shqetësohet Evropa. Jo nuk zadi. Nuk e di se kush fletë mbas teje, por fjalëve tua nuk u vjen erë mirë. Ky është mendimi ndonjërit prej njerëzve tanë. Kë trupin e ka këtu dhe mënin e zemrën i kanë në Stambol. Ti si shduke duke paske marrë vesh akoma. Nga njëra anë, porta e lartë ka dërguar dervish pashën të nazgjësoj. Nga anë tjetër vetë e the me gojnë tënë të katra anë të botës janë ngritur kundër nesh. Po atëre çfarë duhet të bëjmë? Ja. Neve duhet të përballojmë dhe luftën e ftohtë të Evropës Bismarkut dhe luftën e armëve të nxehta të perandorisë osmane, që nxorin pazar të botës tokat tona për shpërtuar çajat. Më fal, Jonu Zati, po. Na përmendë këtu shqetësimet që do të ketë Evropa. Ajo dhel pra plak. Neve nuk duhet të interesohemi shumë për shqetësimin që do të ketë ajo, derisa nuk kemi qetësin tonë. Kupton tash ti apo jo? Jo, nuk kuptova. Deri dje luftuam të ruajmë viset nën perandorinë osmane. Kurse tash ti jemi ngritur edhe kundër saj. Po. Sepse kemi dashur që të mos na shtohen armikët. Duke i patur të gjitha tokat tona vetëm nën perandorinë osmane, do ta kishim më të lehtë të luftojmë vetëm me të, sesa me të dhe me të tjerë. Por tash ti që ajo tokat tona po i falë si diçka pa vlerë, s'na mbetet gjë tjetër veçse të luftojmë dhe kundër saj, që ta mbrojmë këtë grusht dhe. Si që patë, Lidhja nuk ishte as manovre e diplomacisë turke, as agenture shteteve të perëndimit, por thjesht shqiptare. Qartë. Deri dje u kujdesëm për ju si për fëmijën tonë. E juve nuk ju vjen turp të flisni në këtë mënyrë për ne. A nuk ju kujtohet se nga gjysma e 79-s veç gjyqjeve tona, nisën të funksionojnë edhe gjyqjet tuaja? Cili shtet tjetër do ta bënte këtë? Cili? Askush veç portës lartë. As së zezë të thojt nuk do të ne e pëshit me dëshiru. Jo, jo, po e marëm veta të këna të konde. E bëndë shmort pa numërt. E mi mësuar në gjazë gjë mos në shkoj letë. Kjo ishte dëshirë e padishaut, nurit përëndis, e jo suksesi juaj. Po ne deshim e pavarësin, se nuk në dha dhe këta e padishaut juaj ashtu si kur gjyqet. Të varëfërit i jep gjishtin, të kërkom dorën, të tijel jeni ju. As gjës kërkojmë nga ju, e se kërkojmë kërkujt. Por që do pëllam tokës liruar e kemi larë me gjak. Për ne Gjakova, Pea, Prizreni, Prishtina, Dibra, Shkupi, Elbasani, Shkodra, nuk janë vetëm qytete shliruar, apo janë varezat mëdha. Janë varet i bive tanë. Suleiman Vokshi, ne nuk më akuzojmë në atë masa që mendoni ju. Prandaj, mos i merri të gjitha fajet për sipër. Edhe ti mos e merr as pak mundimin të vletësosh mua se s'ta kam nevojën. Për më tepër krenohem me çdo fjalë thënë atë miqlisë të madh burrëve. E çka do që të ndodh mua se asgjë tjetër veç ai fundi natyrshëm. Fundi natyrshëm sa rrugës tëmi që ka marr, pra s'kërkoj njeska, kërkush. Krenaria jote do të kushtojë shtrenjtë, o Suleiman. Le të kushtoj sa do, o Kamil Bey, jam gati ta paguaj. Mos desh diçka të thoni ju? Po. Desha të pyes Kamil Bey për diçka. Urdhër. Kamil Bey. Juve jeni njëri i mençur. Por më çuditën shumë fjalët që i drejtua Suleiman Vokshit. Jo, zotëri. Njëri i drejtë është ai që lufton për punë të drejtë, pa shikuar interesin e tij. E Suleiman Vokshi është plotësisht njëri i tillë. Nuk kemi ftuar këtu të mbroni Suleiman Vokshin, por të përgjigjeni për faje të cilat nuk janë hiç më të vogla se ato, për të cilat përgjigjet ai. Edhe ju lutem shumë të mos flisni pa ju kërkuar gjë të tillë. Tursun Bey. Ulët lutem. Do të bisedoj unë me Abdul Frashin. Ne, Porta e Lartë, po mundohemi që ta vllazërojmë fuqinë dhe drejtsinë në mënyrë që ajo që është e drejtë të jetë edhe e fortë. E ajo që është e fortë të jetë edhe e drejtë. Në qoftë se ju nuk pajtoheni me mendimet e mia, ju kujtoj se të dy anët e shkopit janë në duart tona. Dhe për sa i përket itifakut, asaj lidhjes tuaj, ju përkujtoj se çdo gjë ka kohën e saj. Ashtu si lindje e fëmijës që nuk bën as më herët e as më vonë. Ndoshta ndonjë ditë do të vijë edhe koha juaj. Ndoshta.
Atëherë vetë do ta kuptoni se sa të marrë keni qenë në kohën e sotme. As një kohë nuk vjen vetvetiu, as lindja e fëmijës. Edhe vetë koha jonë dhe lindja e fëmijës duhet ndihmuar që të dalin në dritë. Mjaft! Mjerë ai që nuk e kupton se vetëm lufta për liri e drejton qëllimin e jetës njeriut. Mjaft, thash! Jamil Beu nuk është mirë. Sigur në pakoj, nuk është mirë Jamil Beu. Baroj Jamil Beu! Para se ta vazhdojmë të gjykim të ndritshëm, në emër të padishaut Nurit Perëndis, duhet të lajmëroj se prej ditës së sot me 22 nëntor të vitit 1885, këtë gjyq nuk do ta drejtoj më Qamil Beu, oficer i lartë i shërbimit sigurimit. Por unë, Tursun Beu, oficer i shërbimit sigurimit. Suleman, Mura. Si po sillen me ty? Mirë, mirë. Ka mjaft shqiptare, letë po meren vesh me ta. Po me ty? Mirë. Abdyl Frasheri. Abdyl Frasheri, po e keq përdoroni mëshirën që ka ky gjyq ndaj jush, dhe po përpiqeni të zhvilloni propagandën miqësore kundër nesh edhe atje, në bangun e të akuzuarve. Keni mendjen, gjëra të tilla unë nuk i duroj. Asnjëri nuk ju dha leje të flisni, do të përgjigjeni kur t'ju pyes, kuptuat? Cilat kanë qenë lidhjet tuaja me shehun e Tetovës? Lidhje shqiptarësh, lidhje intelektualësh. Pas kthimit të ti nga Stambolli, ku ishe në audiencë të padishaut, jeni takuar në Selanik në shtëpinë e Thanastimos, një shqiptari ortodoks, ju, Pashko Vasa dhe Shehu Tetovës. Kjo ndodhi në qershor të vitit 1879. Këtë informat, a mund ta konfirmoni si të vërtetë? Po. Po çfarë keni biseduar atë ju? Duke ditur sa i madh është autoriteti i Shehu Tetovës në Stamboll, i kërkuam të ndërmjetësonte për lirimin e disa të përgosurve nga kampet turke. S'është e vërtet. Ju atë natin i munduar ta bindni Shehun e Tetovës që të bashkëpunoj me ju, të shërbej si spion nga porta e lartë. Keni prova për një gjë të tillë? Dëshmitarin i Tri Shumo. I pandehur. A i njini këtë njeri? Jo. E ju? Po, është Abdyl Bej Frasheri. Për erë të pare kam parë në Selanik në shtëpinë e Thanastimos, ku erdi bashkë me Pashko Vasën dhe shefe ndinë e Tetovës. Unë aty u shërbenja me kafe. Qëfar tha Abdyl Beu ati? U mundua të bindë shefe ndinë e Tetovës të spionoj portën e lartë. Dhe të gjitha këto biseda ne i bëmë për para te, e? Po, unë aty u shërbenja me kafe. Unë të bëj një pyetje dëshmitarit? Mund të bëni sa të doni, jam gati që të... Për të gjitha këto, sa? Urdhro? Sa të kanë paguar e këtë gënjesh kështu? Asgjë. Aho i mje. Asgjë? Asgjë. Me këto fjale i dëshmon besnikërinë e madhe që ka, ndaj të madhërishmin padisha, mund të shkosh? E të gjuat? E të gjova. Është turp të më bëni provokime të tila me dëshmimtar të reshëm dhe papagallë. Në qovë se do të vazhdojnë në kështu, nuk do të përgjigje më në pyetë të uaja. S'është nevoja, tani jam mëse i bindur se ju gjithnjë keni punuar kundër nesh. Është e vërtet se ju në fillim luftuat për programin ton, por tani është e qartë se këte keni bërë sa përsyje faqe për të na hedhur plurë, syve! Për anore, jasmane, asë njërës ka qenë për qeshtë një shqiptare. S'është e vërtet, por ta lartë në fillim e për krau lidhje. Kësaj nuk i tonë për kraj, kësaj tonë interes, zotri. Nuk është mirë, Abdyl. Nuk është mirë të flasësh në këtë mënyrë. Ne jemi munduar, jemi përpjekur dhe ju e dini shumë mirë këtë, por ka qapësirë na u dha nga paqja e Stefanit. Munduar, zotëri, jeni përpjekur, po për veten tuaj dhe jo për ne. Dhe në këtë kemi ditur,
Ashtu si shdinim që herët ose vonë do të pëlçasë konflikti me ju. Vullneti i popullit nuk mund të ndalit kur. Prandaj, duhesh ta dish mirë me gjithë bej. Edhe ti, Tursun Bej. Dhe këtë duhet ta din mirë të gjithë. Pas gjithën e drejtë të çështjes shqiptare, kur nuk do të ketë tjetësi. As Turqia, as Evropa. Me ju s'kam çfarë të bisedoj më, uluni. Tani e tutje me ju të të meret vetëm ligji. Në qovë se mund të quhet ligj kjo juaj. Uluni! Suleman Voksi qovë! Nga dokumentat dhe nga deklaratat e dëshmitarëve, deri se ju jeni fajtor kryesor dhe për marrjen e Shkupit. Për shlirimin e Shkupit. Më 40 orë keni ndaluar mi të sari frejfeve nin që të hynë Shkup. Po. Duke menduar se Shkupi do të qëndroj gjithmonë në duar tuaja, ju u bët kaq të paturpshëm sa i ndaluat drejtorisë e kurudhëse në një Shkupit që të bëjt transportimin e ushtris Osmane nga cili do drejtim. Ta merë mendja se kemi ndalu, se në teritorin tonë të shliruar komandojnë vetëm ne. Si nuk ju jenë turp që flisë të kështu. Pa një fije brejtet e ndërgjegjes. Me gjithë duke shikuar kështu ju e mataneve të vete këtu më këtë anë, për mendoj se pak kam ba, jo, duhet kësha ba ma tepër, shumë ma tepër. E pra kjo është i vetë mi merak si më kamet. Po ma bitën, njeri në moshe dhe me përvoj, të flasë kështu në një vënd si që është kjo. Gjitha i kam bërë me të vetë mi në qëllim që ta rëzoj qeverin të ure. Suleiman, më interesojnë ato rënjët e mlefit kundër nesh. Në morët lirin, në i morët gjitha, së nginjët kurras me gjakun tonë, në manë fundë edhe në pazart botës të nëzuart, të nëndroni si leçkat vjetra, vetëm e vetëm që të shpëtoni e të kokën duaj. Mun vjen keq që jam njëri pa shkollet, gjitha këto Abdyl Bej Frashit do të atoshte, ku e ku ma mire ma bukur se unë. Unë doa vetëm të shfreja të zjarë në madhë që më përblonë të në zemër. Mjaft, mjaft, që aktiviteti juaj, i armatosur, e ka dëmtuar portën e lartë, këte i keni ditur dhe ju. Por që kjo aktivitet ka dëmtuar dhe fqinje tuaj të lagjes Haji Imer, këte nuk e keni ditur, do të amsoni tani. Sileni! E di pse gjendesh këtu ti? Jo, besa. I njeh këta dy njerëz? Suleiman Vokshin e njoh. Pa tjetrin? Jo, besa, njatë zotnin atje nuk po e njoh. Suleiman Vokshin e ke parë dhe herë tjetër? Suleimanin? Po si more, po jemi edhe komshimet e. Apo jo, mor Sulë? Do me thënë, e ke parë dhe nuk e lajmëruar, e? Kjo lajmëroj? Jo, besa, e vërtet është se nuk ju kam lajmëru. Po pse s'ka lajmëruar ti? Po pse t'ju lajmëroj? O Suleimani ka ardhë ke shpia e vetë, nuk ka... Ke i gjë për të thënë për ata? Po Suleimani? Po. Po si, more? Folë, shkruaj ti. Urdhë? I thash ti shkruaj. Po mirë, more, letë shkruaj, i pse mos shkruaj? Folë! Për Suleimani Vokshin... Mund t'jo them veç se është burë, burë që për gjak nuk vritet. Mund t'jo them se Suleiman Vokshi me shok, është një ashtu si thot populli, ujk që punë të veta i regulon mirë. Mund t'jo them se Suleiman Vokshi është... Ka di e feni, para se t'vazhdoj, do t'ju pytë që juve se për qëfar njeri ju do m'kishe pas majtë si kur t'kishe pas ardhë këtu me u bo hafije për fqinjën tem. Për atë që me qindra herë ma ka këput lakun fytit. Prit, gjëmë. Jo, për s'ke nevoj me fol, hiq. E di se do kishe menu për mu se jam i poshtër e jam tradhtar. Edhe qëfar do t'thuash me këtë ti? Qëfar du me thënë me këte? Po. Po edhe
si kur t'kishe pas qeni poshtre trathtare, t'kishe pas ardh këtu me kalzu. Kjo koke thinjun, nuk do t'a kishte pas këtë goj me fol këtu para këtit me t'zhlisi se do kishte flutru me kohë, e do kishte shëjtnu kokën atit bimbashit që jetët mund mes pazarit qytetit. Shife se je burinder shumë ti. E pra, por du të lejmëroj se për kësi farë punësh, pa dishau të hum me tër familjen, më lartë si që është Kostamonia. Kostamoni? Po, Kostamonia, po Rodos. Shumë bukur besa se kur nuk kam dalë jashtë kësaj kazajevo, shifë kam dënja me se. E sa për atë që padishau po merr ka dhe me punët e mija, po më bën nërë të madhë shumë, veç edhe spodisit ja bëj halit më rëzëtni, se në mes këtit qefi që po ma ofro ka vetë padishau për atje në Kostamoni, Rodosa, tjetër kun, edhe asaj që ti bëj shëjtni në dynja kokës bimbashit qytetit. Falë Suleiman Agë, po unë i herë po zgjedh këtet padishaut, sërgjën lekun se kjo është një qik ma afer se ajo dënja. Apo jo mërzëtni? Kërkon të talës këtu ti? Qoftë lërkë, erdha këtu pëse më keni pru edhe po ju përgjigjen pytjeve të zëtni suj, nuk kam fajun po që se ju duken qesharake përgjigjet e mija. Atere përgjigju si duhet se... Ore, plak, me sa duket ti, ende se ke kuptuar përse je thirru këtu? Jo, besë, s'po e marr kam vesh. Ta them unë? Të kemi thirur këtu, për t'i treguar këti komshiu tënd, se saj pa zemër është. Suleiman Vokshi, shikoj. Shikoj këtë komshiu në tënd, të lagjes Haxhi Ymer, të plakun e mjerë, dhe dënohet me vdekje, se ka bashkëpunuar me ju, se nuk ka treguar se nga silleni. E të tillë kam mjaft, mund të them se ju jeni fajtori kryesor për vdekjen e tyre. Sëmbej, je majeriso, edhe të thush 100,000 herë shqyqyr zoti që pëtakohesh me mu këtu në gjyqë, se e njohem bol njëri tjetër. Unë nuk mendoj mirë për ju e nuk presja si ju të mendoni mirë për mu. Sotën këtë shkretin këtu nga lagje ime për dëshmu se sa të fuqishëm jenë ju, se unë nuk u kujtes kam për tafër mi të mi, se jam njëri i pa zemë. A bukur fort, besa. Bukur fort, ju e njërës me zemër, a? Po si e thaj, që jam ilbeu të dyante e shkopit, me detë ashtu është, janë dorën të ujë. Veç majnë i mirë, a? Ja, do t'ju duhe, do t'keni punë, nuk do t'keni qëtësi asë në gjumë, po do t'ju t'merojnë edhe në nërë mi qësokolje, se fkosharje, sa e sa trima. Natën të vdekurit e ditën gjallët, ferë do t'ju a bëjnë jetën, se nuk harohen mërë gjitha të të pafajshëm, që i dojit për zgjallin të fshatat gjilat pas, shkur me hi, ku do gjithë shkelt? E në gjokë tu, këtë mësirë njërës këtu, unë bëna temen, mas më pësni, mas e s'ngrim t'ju përgjigje, mas gjithë tjetër s'kanë të them. As gjithë nuk duham edhe ne, e shikon të një o plak se kush po i merë në qafë? Pra ndaj përgjigjo ashtu si duhet në qofë se do që ta shpëtosh atë kokën të ndët e thinjur. Në gjë këtu mërë zëtni, se nuk ta kam frikën. E di se do të bashkët e punën tënde edhe pa përgjigjët e mija. Mereni! Êshtë të funi i funit, dhe shumë të thanë se kotë po e keshë i pëmpyt për këta burra. Pa shua bukën do të shkosha mas tyne, po që se do të më frishin, edhe për natë të njërë! Vini, primo, oj, qëtë një zanino, që nëm njërë nëm në shoti ka, vio të sare të historio, su që ka po plëtë të ka. Vini, primo, oj, qëtë një zanino,
Si e vdull. A ketë ftot. Qka? Vëlla gështirë ka shumë edhe për më zëfrymën. Po, po. Ti bunë nga azma. Se e zbrit e kaqë poshtë. Zgjidhje. Vini jashtë. Si the Abdyl? Pse e zbrit e kaq poshtë? Poshtë pa të duket? Mo po më duket largë. Shumë largë, Bili. Dhe sa afër që ishim dikur. Shikojnë në gjyqë, Abdyl. Njeri krejtësisht tjetër prej ati që një jenë studime. Jo. Unë i tilë kam qenë gjithmonë, por ty atëre nuk të kanë interesuar problemet e mija, sepse nuk kanë qenë edhe të tuat. Ta shti që për ka në intereset e tuat, të duke njeri tjetër i largët. Kytër. Kjo lagështirë. Kjo lagështirë kanë dikuar të plasë kështu. Dhe jo këtu, me gjitë bej. Unë nuk kam ardhur këtu si me gjitë bej. Unë kam ardhur këtu vetëm si me gjitë. Kam ardhur si shoku yt, Abdyl. Jo. Ti këtu ke ardhur si me gjitë bej. Unë kam edhe shumë shok të tjerë. Por ata nuk mund të vinë dot kur të teket. Mos arrose dhe ti, Abdyl Bej. Jo. Unë jam vetëm Abdyl Frashër. Që këtë lule? Lulkuqe. Lulkuqe Kosove. Dëgjoj, Abdyl. Më duhet të them atë që nuk mundet ta thosh jam parë. Më hoj ato që të në gjyqë dhe çdo gjë do të rregullohet pastaj. Kush të ka dërguar të bizedosh kështu me mua, Qamil Beu, Tursun Beu, apo ndonkush tjetër me pozitë më të lartë? Kërkush nuk më ka dërguar. Po çfarë ti më propozon të trajtoj? Të trajtosh? Po. Po nëse ngelesh në këtë mendim, trajton vetveten. Trafton familjen, miqt, vëllezërit. Dëgjoj, Abdyl. Pas kaq e kaq vitesh që merresh me punëra të tilla, në fund të fundit duhet të kesh disa gjëra të qarta djalli e mori, se pavarësisht nga vullnet i yt, nga ajo që ti don, populli i vogël nuk mund të bëhet kurrë zot i vetvetes. Çdo luftë, çdo hapë bëni duke menduar se është fruti i mendjes tuaj, i eposit tuaj kombëtar. Në të vërtetë nuk është asgjë tjetër veç se dëshira e shteteve më të mëdha. Ky është mendimi i atyre që imponojnë dorëzimin. Jo, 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 Abdyl, e di se kam rënë atë, por ti nuk don as para vetes sa pranosh gjë të tillë, por un kam të drejtë. Shumë të drejtë. Po jo un. Por historia, Abdyl, historia, ai thesar i pafund i përvojës. Në vritjen e ndërluftra, populli ju këndon këngë, por të paktë janë ata që e dinë se ju nuk jeni asgjë tjetër veç se gur shauni i lojtë madhe që luajnë të tjerët. Dëgjoj me çitbej. Ti e marrë shumë me Kuranin. Me sa di unë atje thuhet, njeriu çdo gjë që bën, e bën sepse i është shkruar nga Allahu. Edhe? Edhe këtë ti mundohesh të aplikosh në popujt të mëdhenj dhe në popujt të vegjël, por gabon. Sa gjëra duhesh të kesh ti të qartë me gjithë bejë dhe jo unë. Ajo histori për të cilën në folje do të vërtetoj pa tjetër këtë mendim. U di që unë ose jetova, kjo nuk ka asnjë rëndësi. Fati i njeriu nuk mund të ndryshoj kur rrjedhën e jetës dhe të historisë. Më mirë të mos më kisha ardhur fare sot këtu. Kemi qenë gjatë bashkë. Ke patur bollë kohë të më njohësh se unë nuk jam nga ata që kthehet andej nga frynera. Po mua më intereson vetëm shpëtimi yt dhe asgjë tjetër, Abdyl. Po ti sapo më përmendë shokët dhe miqtë e mi mua. Si mendon ti? Do ta donin vallë ata njëri të tillë kështu si unë që u bija hasha mendimeve të tija? Mendime për të cilat kanë dhënë jetën qindra dhe qindra njerëz? Ndërsa ti erdhe që të kujdesesh këtu për mua, shokët e tu morën dhe varën një trim. E varën sepse kishte vrarë një spion. E ka gruan e re. Dhe djalin e ka akoma të paritur. E diti se çe bërja te që shkoi duke kënduar në litar?
Jo, ti nuk e di këtë. Ti nuk mund të di shkur këtë. Dije pra. E për mendimit e mija. Mendimit e mija dhe të bashk luftëtarve të mi. Mendimit e popullit tim. Unë të pashti. Kur ai shkonte duke kënduar drejt vdekjes në litar, ti t'i iku i gjakun nga fityra. Sepse ti e di shumë mirë se ai nuk vdes kurrë. Ashtu si që nuk vdes kurrë askënga e ti. Po mirë me gjithë bej. Në qovë se unë do t'i mohoja mendimet e dhe bindet e mija, sigurisht unë do t'i jetoja më gjatë. Po ju, do t'mi jepin në një post më të lartë këtu ose më në një vënd tjetër të Perandorisë? Sigurisht post me rëndësi të madhe. Të të themi një këshilli që ma tha një plak? Viro, më tha. Rua ju lakmis, se sa më shumë të kesh, aq më pak je i vetë vetës. Të ta theme edhe unë një mendim tjetër, Abdyl. Zoti, që është një, ta ka dhe në jetën ta jetosh. E detyra jo të e parë, është që këtë punë ta bësh në fillim, të tjerat pas ta janë të dorës dytë. Me gjithë vetë, ashtë i po më detyron të them troqë, sa ashtu e meriton. Posti që më ofron ti është post që më ofrojnë kundrështarët e mi, është post që më ofrojnë armikët e mi. Në që se pranoj atë post parët juve do të tonit, kur për një gjëtë tjilë kjo shqitë të tijit, po neve përsa do të nashesi. Për unë edhe se kur të kësha lotru nga mënte kokës dhe ta pranoj atë që më thua ti, e di se kush do t'jeton te. Turpi im, unë jo, sepse juve do të më ushqenit me gjellët më të mira që ka shpikur lindja, do të paravitesha në shtretër të mëndafsh Stamboli, e mua vetë mendimi për një gjithë të tilë, më bërnë që të vjelë. Do të isha një kufom, kjecën e kundrumon. E kufomat të tila unë kur nuk i kam dashur. Kufomat të tila unë gjithmon i kam urryrë. Me gjithë bej. Mbaj veshë. Dhe gjonë gje? Jo. Nuk e dhe gjonë troku në një kali? Jo, nuk dhe gjoj asë që. Unë e dhe gjoj. Eshtë kali ati i trimit që varët sot në mëngjes. E ngeti i biri. Dhe gjoj e me gjithë bej. Roje, lidheni! Dhe me gjithë atë të drejtën kur nuk do të mund të lidheni dotë. Dhe e drejta është plotësisht me ne. Të silet me njerë sa le gjyqit. Në sa le gjyqit. Me njerë në sa le gjyqit. Dhe jepet me njerë vendimi. Të silet me njerë në sa le gjyqit. Jepet me njërë vendimi. Për para se ta mbyllim të gjykim të ndritshëm, në emër të padishaut Nurit Perëndis, do të parafrazoj një ajet nga Kurani i Kerim, i cili thot se, dielli nuk ka nevoj t'ja kaloj hënës, as nata t'ja kaloj ditës, çdo gjë në gjithësi noton. Edhe këtë gjyq, unë e kuptova kështu. Të ngresh dorë kundër padishaut, do të thot të ngresh dorë kundër Perëndis. Prandaj, ky gjyq i lartë, vendosi, Abdyl Frashri, dënohet me burgim të përjetshëm. Suleman Vokshi me vdekje, me varje në litarë. Abdyl Frashri, ke gjë për të thënë? Do t'i jemi lumtur
po që se e nesërmja, do të qmoj si të frutëshme punën time. Suleiman Vokshi, ke gjë për thënë? Edhe tri jetë si kur ti kisha, të trija do t'i kaloja duke luftuar për lirinë a dheu timë.